Mirëmbrëma të nderuar teleshikues. U kthyem përsëri drejt për drejt në RTS 2, në RTS satelit dhe në valët e Radio Tirana 2 95.8 MHz. ADN, Ardë Demokraci Natyr nga unë Iliri Zeiri. Në fakt këto 5 javë që sapo kaluam ishte kampionati botëror për shkak të tij, emisionet kanë qenë të regjistruara. Dhe ne jemi përpjekur që dhe në ato emisione të përcjellim sa do që ishte e mundur, aktualitetin kulturor dhe social më të rëndësishmin. Por tani jemi drejt për drejt dhe në qoftë se duam të bëjmë një panoram të këtyre ngjarjeve që kanë ndodhur këto kohë, nuk mund të lëmë pa përmendur kampionatin botëror, samitin e madh që u zhvillua në Tiranë, por dhe ngjarje të tjera që ndodhin pothuajse çdo javë, çdo ditë në vendin tonë. Për shembull tani ngjarja që ka tërhequr vëmendje dhe që na prek të gjithëve është ajo në veri të Kosovës. Por dhe ngjarje të tjera brenda vendit, shëndeti i mediave për shembull këtu tek ne, pikërisht me këtë të fundit, unë dua të merrem dhe për këtë unë kam ndërtuar një koment, të cilin e kam titulluar Pushteti që po shkatron mediat. Sigleta dhe komenti im. U bë disa kohë që Dallëndyshe Bici, drejtoresha e Inspektoriatit Kombëtar të Mbrojtjes së Territorit, është vënë shënjestër të medjave që kanë në pronësi Irfan Hysenbelliu. Për shkak se disa kohë më parë, ky institucion prishi resortin Prestij në pronësi të këtij të fundit dhe rrafshoi në tokë edhe hotelin që ishte ngritur aty. IKMT-ja tha se ai investim ishte pa lejë. Kohë më parë, në shënjestër të medjave të Hysenbelliut, u vua dhe drejtori përgjithshëm i doganave, Zoti Gazheli. Fill pasi ky institucion gjeti se një nga kompanitë e Irfan Hysenbelliut, pikërisht Bira Tirana, kishte kryer një evazion fiskal në miliona lek. Edhe një televizion tjetër, përkatësisht një nga mediat më të njohura në vend, Top Channel, ka nisur një fushat me denoncime, disa herë të pavërtetuara dhe të pambështetura në fakte kundër qeverisë. Dhe në disa ediciona radhazi, sulmon me emër e mbi emër, ish zëvëns kryeministrin dhe ish ministrin e ekonomisë dhe financave, zotin Arben Ahmetaj. Në rastin e dytë, opinioni ka vënë në re se ndryshimi politikës editoriale nuk është shoqëruar me raportime të reja që mund të jenë në ndihmë të publikut dhe që mund të tregojnë anë të errët të korrupsionit shtetëror. Ato më së shumti janë sulme personale dhe përsëritje akuzash të bëra kohë më parë dhe jo të balancuara. Nervozizmi që po tregon ky stacion televiziv është i dukshëm, por tani në fund, autoriteti medjave audiovizuale e gjobiti këtë stacion dhe mori një masë administrative për shkak se një emision i saj, në një orë të papërshtatshme, transmetoi skena vulgare me rrahje e sharje mes personazheve të një show. E gjithë kjo është një rënje në performancë dhe të gjithë ata që e kanë ndjekur me vite këtë stacion, kujtojnë se ëndra e tanit të topit është zvetnuar. Top Channel lindi si një televizion cilësor që do të realizonte bashkimin e shqiptarëve në një ekran, dhe jo si një armë që mund të përdoret në varësi të humorit të njërit apo të tjetrit. Për fat keq, ai model duket se ka marrë të krisur dhe do duhet kohë që të rivendoset ai imazh që kishte ky kanal televiziv. Ndërsa rasti i Hysenbelliut po tregon krizën e rëndë dhe të thellë që kanë disa nga mediat shqiptare. Në qoftë se shtypi i shkruar, që lindi me shumicë kryesisht si investimi i biznesmenëve të ndërtimit, tani nuk ekziston. Për fat keq, mediat audiovizuale, me përjashtime, e kanë humbur pavarësinë editoriale, dhe çështë më e keqja nuk respektojnë asnjë normë të informimit publik. Jo vetëm për çarje e thellë politike, por dhe interesat ekonomike të errta, kanë përcaktuar dhe përcaktojnë në shumë raste frymën dhe përmbajtjen editoriale të tyre. Siç e kam përmendur edhe në një koment tjetër, kjo situatë, skandaloze në disa raste, nuk shqetëson asnjë prej organizatave parazitare që janë krijuar apo që shfaqen sapo Edi Rama bën ndonjë batutë në kryeministri me ndonjë gazetar të dhomave me kondicioner, siç i kam quajtur unë. Këto organizata parazitare, madje edhe Zëri Amerikës në ndonjë rast, shohin si shkelje të lirisë së medias në Shqipëri batutat e Edi Ramës dhe retorikën e tij. Ndërsa skandale si këto që deformojnë hapësirat publike, siç është rasti i Irfan Hysenbelliut dhe mediave të tij, ata e quajnë normale. Kështu, kriza e medjave dhe hapësirës mediatike në këtë vend bëhet dy fish më e rëndë. Ky ishte komenti im. Dhe pas komentit tim, kam një të ftuar special në studio, me cilin do diskutojmë shumë probleme, duke filluar nga viti 90 dhe deri sot.
Sigleta dhe përsëri në studio me mua. Në studio me mua është gazetari i njohur, botuesi i gazetës, i revistës, gazetës më të njohur në vënd dhe naturisht më të ndjekur në vënd i gazetës Tema. Me mua në studio është Mero Baze. Mero, mirë se erdhe. Mirë se erdhe. E di që ti se ke, s'ke shumë qef të të thuash se çfarë ke bërë, por unë duke... Unë nisur nga këto që ke botuar ti vetë, ose që ka botuar botuesi yt, po i lexoj shpejt e shpejt. Mero Baze është botuesi gazetës Tema në Tiranë prej vitit 1999 dhe siç e dini të gjithë është i pranishëm botuese çdo ditë në shtypin shqiptar. Fillimet e tij janë gazetën Studenti, pastaj ai ka mbaruar fakultetin e inxhinierisë. Profilin e tij si gazetare ka formuar pas vitit 1990. Në gazetat e opozitës kryesisht, pas e kryedaktoriat e Shës, gazetari i Radio Zëri Amerikës nga Tirana, Europa e Lirë, Tema. Pastaj bashkëpunimet e ti me gazetat e Kosovës, me Rilindjen sidomos, Bujkun, Koha më pas, Bota Sot, dhe po thuaj se, do më thënë, kur thua Mero Baze, duhet kesh para, do më thënë, e të gjithë parasysh që e keni çdo ditë të pranishëm në mediat shqiptare. Mero, si duke u tallur nga viti 1990, ikën 30 vjetë. 32, dhe, mos i ha 2 vite se janë shumë. Pa, 32 vjet. Juve në vitin 1989 ose në 90-ën kur filloi kur nisën proceset demokratike në Shqipëri, për shkak të formimit dhe të profesionit tuaj ishit në Martanesh apo jo? Po. Aty keni filluar punë. Ja, këto janë fotografitë e krasës Martaneshit. Po, këto janë. Kjo mbaje pak këtu më gjatë. Mbaje pak të, këtu. Fotografin. Jo, mbaj pak atë tjetrën. Atje mund të rregoj ku kam fjetur. Atë tjetrën ndoshta mund ta vendosni edhe një herë atë. Të dytën. E dyta. Po ja do ja tashti po. Mbaje pak aty të lutem stil. Kjo është gjë. Aty është godina ku keni fjetur. Po. Pra pikërisht këtu ju gjetën ndryshimet demokratike. Si mund ta përshkruani atë atmosferë atë kohë? Për ishtë dhe së vërtetës, fillimin e ndryshimeve demokratike, unë e kam përjetuar, qysh kur kam shkuar në punë, inxhinier, po e ilustroj me një histori personale. Unë kam filluar punë si inxhinier në vjeshtën e vitit 89, pasi u diplomova në Korrik, dhe pasi kryme ato qëshë a i zbori 3 mujorë, në fundën në dorit në djetorë kam filluar punë. Dhe detyra e parë që më thanë, okej, ti e inxhinieri, mirë se erdhe, do bësh projektin e vitit ardhshëm. Më thanë drejtën isha inxhinieri pa ditur, si gjithë inxhinierët e rinjë. Dhe hutë me rrava se si mund të bëja unë projektin që ditën e tretë që më thanë, se s'kemi shumë kota djetorë, duhet projekti për vitin tjetër. Duhet miratohet javën e parë të janarit. Edhe e pyes atë kryeinxhinierin thash po, nuk di ta bëj atë. Asnjë nga ne s'ka ditë ta bëj, thotë. Thuaj atë inxhinierit tjetër që ka qenë më parë, merri çka ka bërë ai, shto këto të vitit tjetër, më tregoj një metodologji të vogël. Okej, hyra punës me universitet i mora ato gjitha të dhënat edhe i shtova aq sa më thoi, edhe e paraqita. Ne shkum tek ai shefi i llogarisë, ishte një si thosh pronari vërtet i shtetit aty. E fillon e thoshte, tuba, sa tuba kjo? 2000 metra, ku ka tuba? Hiqi tuba. Tela, sa tela ke kaq? Ku ka tela? Hiqi telat. Koksone me diamant, ku ka koksone? Ju ishit inxhinier geolog apo jo? Po. Iku kjo. I thoshte, po pse vjet ka pas? Çonë tha, ramur i Berlinit, tha vjet ta i mirin me klerin nga lindja, si vjet s'kemi asgjë. E pa iku kjo thoshte. Ishte shenja e parë. Do më thënë, një vit për para, ekonomia shqiptare ndjehu rënjën e komunizmit pikërisht nga ky detaj banal. Nga ky detaj banal unë binda që, do më thënë, ai projekti që unë do bëja, po e bëja kotë se e zdo zbatoj kur, se s'kishim asgjë. Qonim kromë, merdim tubët, qonim domate, merdim lopata. Ishte praktik, dhe ashtu ndodhi. Pas i vitin e ishim në kolaps të plot, ekonomia hyri të ka i 8% që famshme, azidja fatosnanës që meni 8% rogës e këtë një shpisë se s'ka punë. Pra, rënja e komunizmit filloi si krizë ekonomike në Shqipëri. Absolutisht. Disidenca shqiptare
antikomunizmi shqiptar, gjitha këto kishin bërë një plejada të tëra beteja të dëshpëruara dhe nuk ishte shumë shpresë nga beteja politike mund të fitohej më në Shqipëri. Dhe realisht nuk do fitohej. Domthonë regjimi ishte aq i egër dhe aq brutal sa nuk mund të rrëzojë regjimin nga disa studentë, siç ndodhi. Kockat regjimit ja theu ekonomia. Rënimi i ekonomisë, rënja e komunizmit në lindje, mbyllja e mundësisë së Shqipërisë për të bërë tregti me clearing dhe... Më falë që po të ndërpres. Ju në librin tuaj që ne do ta diskutojmë pak më pas, keni dhe një ide që është në fakt shumë e gjetur dhe i shkon shumë në fakt argumentit për cilin po diskutojmë që demokracinë në fakt, demokracia për hirë të vërtetës ne na erdhi nga Kosova, ne nuk e quam aty, por në një farë mënyrë si model. Modeli, si model na erdhi që andej, ose fjala demokraci, ose kërkesat për ta demokratizuar vendin, na frymzuan, frymzimi erdhi që andej. Në Kosovë pluralizmi në shqiptarët e shpallën njëkohësisht me gjithë lindjen. Bashkë me rënjen e murit Berlinit, në Kosovë u shpall, u themelua LDK-ja, u themelua në dhjetor të 89-s, ndërkohë që muri Berlinit rënë në tetor. Pra, si thua ishte një vit përpara. Kurse në Shqipëri, si thua, kushtet për ndryshimin e madh i prodhoi kriza, jo kriza ekonomike, por rënja përtokje ekonomike, rënja për knockdown i ekonomisë shqiptare, e cila solli krizë ushqimore, krizë totale, panik për vende pune, për Shqipëria është i vetmi vend që pasi ra sistemi hipën gjithë në vapor. Ishte një vend, ishte një shtet ku njerëzit nuk kishin rezerva financiare as për 20 ditë, as për 50 ditë, vend gjithë njerëzit i kapte e paniku. Dhe ky është thelbi i asaj që un kam përjetuar si inxhinier i ri atje. Dhe mbaj mend një episod të dytë për të treguar të punën e ekonomisë, që është pak me humor, se në fakt tani me humor duhet të treguar ato. Kam pas një kryeinxhinier atje që ishte një burr i jashtëzakonshëm, Ramazan Ceni, që ishte nga ata inxhinierët e vjetër të vërtet, i përballur me të gjitha gjërat, me politikën dhe me profesionin dhe me nga ata burrat fjalërënd, si thosh. I cili kishte një kuriozitet të madh për ndryshimin, nuk ishte nga këta njerëzit që nuk e donte ndryshimin. Kjo kishte një vëmendje shumë të madhe. Unë me thën drejtën, djalë i ri më shumë rria në Tiranë sa në punë. Atje, si më thën 10 ditë, 20 ditë atje. Dhe këtu në Tiranë ishte bërë takimi i Ramizalis me intelektualët në verën e vitit 90. Edhe mu Remzi Lani me Faruk Myrtën, duket, përmes Farukut, i kisha marrë të shënimet, i kisha mbajtë Remziu në mbledhjen e intelektualëve dhe u bra papritur gjeri në nësishëm kur u këtëva në burëllë se kisha këto që shokur amisi, tha Ismail Kadres, shu kjo, tha këshu, ca eshin të vërteta, ca eshin shtuar, nuk kuptohi shumë në atë kohë, po eshin shumë interesante që unë u bra një loj, thashtë të me gjivë aty, dhe kam këto jaku, i kam këto këtu, kjo, kam këtu, kjo, ka thënë këshu, dhe kjo bë shumë kurioz, dhe më thret mu kafe, më thonë, hajtë pinjë kafe, pëse shumë thakë shumë, kastravet, sajtë me muti, dhe më shkojnë kafe. Dhe qa ke ti tha që fëtë lartë e poshtë, qa u të regonë, qa po thuti? Po jo, më dhe shë, ja ishte në Tiranë, ka ndodhë kjo, është këta ku... Po i njofë në ca nga këta, dhe këta e njofë të Saliv, në njofë të Gramozë, në njofë të... Më duke, nuk isha shumë këshu... Entuziast. Entuziast. Ti tha, dinoj gjithë madhe, tha që fletë me kaj siguri? Jo, më dhe shumë, si s'dinoj gjithë, vetëm nga kjo e gjithë, nga... Nga bloku i Remziut, si më të... Po që Po çfarë do mbet më ata dashun aty inxhinier në Burgam? Ti që ke një koqë gomari. Po Shqipëria tre inxhinierë kishte më 46 ndaj po shkatoi jo tani që kanë 30 mijë si puna jote me budalla. Tha u tha se dihet në gjeti. E kam për ta përshkruar atë situatën që entuziazmi i on për gjërat që dëgjonim ishte për të rënësistyrë. Absolutisht. Dhe njerëzit që kishin jetu komunizmin realisht ishin përballë me komunizmin dhe duke qenë brenda sistemit, do një gjira thelpsore, nuk do një këto të shetheme tona dhe këtë ndjenjën tonë të ndryshimit përmes gjirave të reja që shikonin për të parë. Ose përmes efekteve. Dhe pastaj juve ungarkuat nga qëndra këtu që të organizonit degën e partizme... Ja, pastaj ishte kur u shpal pluralizmi, i cili, nëhon, kam historit... Kjo është shkresa këtu? O, kjo është shkresa Azem Majdarit. Kjo ishte për antarët të komisionit... Nisëmëtarë që do të shkonin në për rrethe për themeluar degë atje ku nuk kishte mundësi. Kjo ka një histori me këtë, për shkak se unë u gjina më 8 djetorë në Tiranë, aty ku flia, kisha një dhomë në qytet studenti, në fakt ka qenë dhomë me Lazër Stanit, i cili ishte në atë ko gazetari Zredinis, por e këshë pushuar nga puna. Po, e di historin dhe këshë shkuar në Duka Gjinë. A i këshë shkuar në Duka Gjinë, bile hapi fjallë që ishte ratisë,
Un e vetëm ja përfitim për mua ishte që un përdorja dhomën aty për të fjetur. Ka qenë diku te godina 28-29. Edhe më 8 dhjetor kam ndar, kam qenë aty duke fjetur. Kur u gdhiva në mëngjes, e mora vesh gjetur te godina tjetër tek 7 tek 15-ta që ishte kishte ndodh rëmujra, ishin disa student fakultetit ton. Shkoj takoj Almun, ishte fejuar ime në atë kohë. I tha çka ka ndodhur po kështu? Dolëm, ishte data 9 mëngjes, dolëm për të shititur. Dhe kalum të ka qezma që të studentit e rruga kryesore, aty na dolën sa student që i njiftim, ishin bas studentant. Jo firmos një këtu se është një peticion për këta, se këta na kanë rrahur në brëmë, na dolën këtu të rruga dhe. Mbaj më të firmos një peticion që ishte numëri 96, akoma nuk kam i qartë se përse ishte, e ishte protesta, ishte... Aty ka ardha zemi me, ka qenë me një studentet të gjeologjisë që ajo kështë terminalë, me dikë tjetër, thotë mu thotë, ku për ikë ti? E thoshën, për ikë poshtë, praktikisht nuk kështë kështë për me studentet. Tha, a na bën një derë, a na shef, tha mu ku është policia poshtë, e janë ecë dhe na njofto. Po, e thoshën, për nuk kështë ndërmën që të... Rëzbrita rrugën Budi poshtë, kur rëzbritëm të kryqëzimi liceut, aty ishi vendosur policët e parë me skafandra. Edhe thanë, jo, nuk lejo të kaloni. Pasaj dikush, thanë, po jo të kalojmë këte, në të ikim, s'kemi punë me këte. Njëri nga ta studentët, nga ta policët, në rritja të ta kaloni këte, edhe në foli, thanë, janë filani, kështë e kënë në fakultet tonë, po kështë e unë fakultet, në kështë e vajtë e shkollin policisë sa uke. Në sa uke. Po mos u këte njëse o të rajnë. Ashtu dhe u këtym në vëne, u këtym e njërë mrapsh. U këtym e njërë mrapsh, vetëm që të studentit të është blokuar rruga këtë dhe turma kaloi nga rrugë Elbasanit dhe pastaj ngelim, do më thonë, u kryo ajo skena që blokimi u bëte liceu dhe studentet u blokuan dhe rrugë Elbasanit. Më duket se ne kemi këtë kronik, nuk e dhja, edhim duket. Aty kam patë pastaj atë skenën e fundit, kur ne po rrinim, ishim mbështetur tani ishte muri i ambasadës amerikane, atëherë ishte muri i ambasadës italiane. Po. Edhe mu tek cepi, tani jam bërë pallati, pa fusha ka qenë bosh aty, midis muzeut Lenin Stalin dhe asaj. Filloi një vesh shiu let kur filluan. Duhet të jetë kjo këtu? Jo, kjo është tjetër gjë. Jo, kjo është kur ka rënë mendja e Rozës. Okej. Jo, kjo është kur ka rënë. Edhe kur filluan nga ora 1 çerek, një gjysmë që filluan të godistin. Goditëm, është në parë, ne ishim pothuajse në fund. Mbështetur tek muri dhe un kam qenë me dy njerëz që njërin duhet ta njohësh Lat Gremin. Po. I cili në atë kohë ishte gazetari i Zyrit Popullit. Po. Dhe Andra Marta, i cili në atë kohë ishte pedagog te Fakulteti Gjeologjisë, isha unë, ishte edhe fejura ime. Na vjen një policë lefteri që është nga krau, këtë thotë, "Dgjoj thotë, largoni se do filloj druri tani." Dhe ne këshu që asë si trima, asë si herojnjë, dhe po do ikim, po ja priti atë kur ti ikin gjithë, mos spëlvizim. Orë dhe ikni se nuk dhjetë se këzë shkopi parë, që spëlvizim, në fëndë rritin. Dhe ky Gremi, thotë kësa e të fejuar ështime, se ishte pedagogi sa jepte marxizmin, tha. Ti ik, tha, se mban do drurin, tha, se sot do të shpegoja, tha, diktaturën e proletariatit në proteksion. Që ta kuptosh më mirë. Dhe ta kuptosh më mirë, dhe po t'i ikë, dhe iku. Dhe sa po iku, vjen polici dhe polici parë që loj Ladin. Me shkop nuk u rizë. Pëstaj... Turma u shpërnda. U shpërnda, në futën ato në lagje, të rruga Budi, të hapën shpit, praktikë shumica e Tiranës hapën shpit, dhe difuzuan atë turmën. Pastaj, kur u themelua partia, në një 4-5 ditë në Tiranë, u themelua partia demokratike, dhe pastaj duhet ikën në Burrell. Kur ikën në Burrell, më thanë që tani duhet të shikosh organizimin. Vajta ati me të ndrejtën, kapa prapë Ramazani, se s'kisha këtë kapje. Edhe s'kishte, nuk gjeda të asë njëri në Burrell në për demokratike me të ndrejtën. Po asë një. Edhe ishte një sorolatë e ime një 10 dita shumë i dëshpëruar që s'po gjeda të asë një. Dhe këthemi dëshpëruar në Tiranë, Arbende Medi më tha, djotha, që të kesh autoritet duhet letrë, thadhe më bërik të letrën. Letrën fakt duhet të këthirë Mosur Demeti në emër të azimetarit. Po, Arbende Medi. Ishte më duke sekretar organizativ. Po, sekretar organizativ. Kështë një blok vishin aty, më bajtë shnim, thamë, du t'japon 4 emra në Burrellta, një për e cilë e më bajmë nda koma, Pullum Karameton. Po. Tre tjerët, do është ta po të kujtojnë, të një si shaj përgatitur të kujtojnë, po mund të kujtojnë. Shkova të shpije këti e Pullumbit,
ai njifte Demetin, tha, po do shkoj të takoj vend Tiranë, erdhi takoj dhe punë ju angazhua dhe mbeti këtu bilesht ai personazh i famshëm te Ura Lanës bashkë me... Po, ai që kthen turmën, ai që kthen turmën, ai që kthen. Tre të tjerët nuk më pranuan, njëri më tha, a do ta shaj shokun e verë kjo partia, ere? I thash, tani dhe mund ta shaj, po këtë muaj nuk besoj, më pas nuk dihet. Një tjetër, ai u bë radikal nga mbrapa, pastaj u bë kështu, Demokrati Flak, ai më tha, ai ka kjo partia 10 cilësitë e komunistit, si... Së besoj të kjetë kjo, nuk pranoj dhe. Ishtë një situata gjusëm komikë. Gjusëm komikë. Tragikomizmi ndodhi kur e theme lumë, nuk po e të qaja dot, pastaj umblodhën ca dhe dikush më rekomandoj njëri që kështë e qenë instruktor të divizioni, që e këshin heq nga puna në atë ko, Hysen Kuka që u bë praktikisht, ato bërëm kryetar të parë. Kishte një ndimës të vetin ai, tani mos gaboj Hekurana, zisi kështë emrin. Edhe ne nga që kishim në krizë që nuk po gjenim asnjë nga burreli për të bërë dhe bra një listën me inxhinier që ishin në Japanxhi aty, që të dukesh ajo kryesie e madhe. Edhe gjithë puna është të thoshim Hysenit tamam, na qendro të bësh kryetar. Edhe kur po bëj atë mbledhje, unë përfituroj tani të folurën time prej Tosku në mat. Shpejtësia të folurit tim. Edhe tani këtu kemi mbledhur kryesin, do të caktojmë sekretari dy veta do mbajnë shënime. Do zgjedhim kryetarin e sekretarit, do zgjedhim ndër agresis, ky tjetri në gradacionin nxjerr një thikë të madh. Më tha, një minutë, ty s'të kuptoj asnjë fjalë. Po duhet ta imitoj atë dialektin e atij që thotë, "S'um të kuptoj asnjë fjalë çapo tu." S'um të kuptoj. Po u tmerrova në fakt nga thika. Thashëm po hiq atë thikën se. Jo, tha, "Sej thikën." Po pse ç'a ke thënë, ç'apo them? Se ç'apo thu më burrë. Kryetarin e komitetit ekzekutiv kemi nga Gjiro Kastra, sekretarin e para nga Vlora, me bërë kryetarin e Budos nga Tepelena të shafu. Ashtu ka qenë vërtet. Ashtu ka qenë vërtet, se unë kam bërë gimnazë. Po, unë nuk isha për të bërë kryetar, unë ato isha të ka bërë kryetar. Mero, kjo që sa po tregove ti, në fakt, është si tu ashtë një piesë apo një copës dhe historisë që do të linte më vonë. Pyetja ime është kjo. Ku gabuam në vitet 90 që demokracia jonë lindi, si të thuash, e papjekur, po gjej një term kështu më të pranuar? Nuk mendoj që kemi bërë një gabim të vetëdijshëm, sidomos brezi i ri. Brezi i ri entuziazmi kishte që po rrëzonte komunizmin, po askush nuk kishte përvojën e demokracisë. Askush nuk e kuptonte demokracinë si një institucion me rregulla të forta, të shkruara, të pashkruara me norma ligjore dhe etike, me gardh dhe me lirim mendimi real dhe që duhet ta pranosh tjetrin edhe kur ai është i kundër tyt. Askush nuk ka kishte atë përvojë dhe ne përfunduam nga një diktaturë me një parti në e përpjestuam Partinë e Punës dhe ne kemi 32 vjet që partitë kemi gjithas si Partia e Punës. Absolutisht. Kemi një kryetar në çdo parti që si kënkur ose i kënkurdoi dhe kur ikën kthehet prapë të bën gjëmën. Dhe kjo është në gjitha partitë. Kërtu kryetarët ikën po dëshën vetëm. Fatos në anë, dëshën vetë dhe ikën, po mund të mos donde të ikëte dhe nuk ikëte. Dhe kishin prapë sot? Nuk ikëte. Kryetarët që i shesin partitë, kryetarët që po, nuk i dorëzajnë me votë. Do më thënë, demokracia nga diktatura ndërshon nga vota. Votën ne nuk e fituam dot për 32 vjetë. Më betejmë për të vendosur vota në demokraci, ne nuk e fituam dot. Dhe kjo... Kjo është sëmundje kulturore, është sëmundje shoqërisë, sëmundje historisë sonë, nuk është sëmundje, nuk është një gabim që e bëm ne e dinim dhe e bërëm me vetë. Nuk e dinim, dhe akoma nuk e di shoqëria vlerën e fuqinë e votës, fuqinë e standardeve të demokracisë, ende nuk e di fuqinë e lirisë fjalës, ende nuk e din. Ngatrojnë lirinë e fjalës me shpërdorimin e fjalës, ngatrojnë votat me votimet, ngatrojnë është proces shumë i degraduar për shkak dhe të mungesës së kulturës demokratike që kemi si shoqëri. Jemi në limitet e atyre shoqërive që nuk e meritojmë demokracinë. Jemi te kufiri. Mua gjithmonë më vjen në ndërmend një shprehje cinike që ja veshën Ramiz Ali sepse atëherë këto legjendat urbane dilte një slogan që u pëlqen të gjithë, ja veshin një për shkakun kohën e komunizmit, thoshim ka thënë Lenini, kupton? Lenini shkreta nuk kishte lidhje fare me atë. Se Basaleta i thoshin Shkodran. Që as nuk kemi, domethënë, as lindje as perëndim. Kështu u thuaj në atë kohë. Më duket se këtë e ka thënë Ramiz Ali. Jo, këtë e ka thënë Ramiz Ali. Dhe kishte edhe teoria që është e thoshte në momentin kur dhe lindja u bë si perëndimi. Se kur ishte lindja ndar dhe perëndimi ndar ishte shumë i qartë që ishim si lindja, po kur lindja u bë si perëndimi dhe kjo ishte një vit, kjo krizë kur lindja si perëndimi u bë në 89,
Ramiz în zori teorie që ne semi as tindja së përndimën, nuk kemi pun me ata, ata budalët ju ndryshuan, ata ndryshuan për atë, ne semi si ata. Duhën, ka qenë tezë shpëtimtare për të interpretuar mos ndryshimin në Shqipëri. Si mendon Mero, shoqëria shqiptare për shkak të këtij edhe një lloj dembelizmi mendor që ka në përgjithësi edhe mungesës së dëshirës për të organizuar në punë sociale, në punë pra për të bërë punë vullnetare, për të organizuar në shoqata, në grupe, ne pothuajse nuk kemi shoqata të vërteta të mirëfillta. Kjo s'kemi asnjë organizim demokratik, asnjë shoqata, edhe shoqata e mbretërisë nuk e heq dot kryetarin e shoqatës. Bletet e heqin mbretëreshën. Po, shkretar shoqatës mbretërisë se nuk e heq mbretin. Është nuk e kemi në kulturën tonë, e kemi e rrëmbejmë një gjë dhe nuk e lëshojmë. Dhe ky është problem, nuk është kjo është realisht kultura demokratike e vendit. Dhe ajo rrezaton kudo, nuk është se absolutisht. Dhe këtu dhe ta justifikojnë këtë, për shembull, këtu ta justifikojnë fuqinë e Berishës për mos ta lëshuar PD-n. E quajnë vlerë sa i fortë ai nuk e lëshon ai. Qartë. Ajo që doja të thosha, ajo që do të kisha dëshirë që ta diskutonim bashkë, meqense unë të njoh nga afër dhe e di aftësinë që ke ti për ta treguar, si thua, historinë tonë me ato momentet më nga njëherë edhe tragjike, për dhe qesharake. Në më dhe në qëse do t'i hedhësh një sy të shkuarës së afër tonës, cila do të veçoje si momente edhe tragjike, për edhe karikaturore, si tu ashtë që kemi kaluar në këto vite? Naturisht, periuda më tragjike, jona është viti 97. Për shkak se në aty dëshmuam një mungesë tërësore të sistemit të vlerave, shteti dëshmoi mungesën e fuqisë tij, institucionet demokratike të shtetit treguan mungesën e kulturës demokratike, Partia Demokratike në pushtet tregoi mungesë thelbësore përgjegjshmërie për zgjedhjet lira dhe zhvillim demokratik të shoqërisë, ishte një nga shkaqet kryesore që çoi në rebelim. Gjatë rebelimit, domethënë nuk është as kush për të lavdëruar as fitimtarët, as të humurit, se ishte një shfaqje talibanizmi e frikshme, e cila ende ka pesh mbi imazhin e Shqipërisë. Për fat të mirë u rikuperua shpejt dhe mbaroi ajo histori, por pasojat e saj janë ende prezente, ende shumë raste e kanë ende Po, zanafillin që ande. Dhe ai çmendur që goditi Sali Berisha dhe ai 97 kishte në mendje përveç se ka jetuar në 97. Po, i kaq një sindrom që ka hyrë në mendjen e çdo kujt, të njerëzve normalë të çmendur. Pra është mendoj që është momenti më tragjik i tranzicionit, i cili dëshmoi që Shqipëria ishte e papjekur, e papërgatitur, e paaft dhe mbi të gjitha e pazonja për të përballuar krizat normale të demokracisë. Nuk përballonte dot krizën e zgjedhjeve të lira, nuk përballonte dot krizën e personalitetit politik të liderëve autoritarë siç ishte Berisha, i cili gjej para kishte brukshë arrestuar kundërshtarin, preku zgjedhjet në mënyrë thelbësore të 26 majit, pra lejoi të zhvilloj me papërgjithshmëri skemat piramidale në vend duke i quajtur si një zbulim të madh të kapitalizmit dhe i mbronte me fanatizëm deri në 97, pra tregoj gjithë dështimin ton të parë, do të thonë startin ton, tregoj dështimin e startit ton dhe ishte fat shumë i madh që 97-a nuk na riktheu mbrapa. Po. Dhe kjo për merit të shqiptarëve dhe të lirisë. Po, se ferri 97-s të bënte të merrte malli për 90-ën pastaj, do. Po. Ishte fat i madh që tregu pjekurie e madhe politike që vendi e kaloi atë dhe ecë përpara. Mero, për të kaluar tashti në një blok tjetër se do të kemi rast të rimarim kur të flasim për librin tuaj. Ju këto vitet e fundit jeni angazhuar në një projekt që mua më ka befasuar dhe më ka mrekulluar po ashtu. Prej ush unë kam zbuluar fshatin tuaj, Peshtanin, dhe tashti do të kisha dashur që regjia të fillonte me videon, e mrekullueshme që fillon me grykën e vjosës. Jo, kjo pasaj do të kalojmë te kisha. Po keni bërë prift. Po, pasaj do të kalojmë, po në qofë se kini videon, e di do të kisha dëshirë që ta filoni me videon, sepse kisha pasaj është një nga investimet më të mëdha që ka bërë Meroja. Ajo që më ka pëlqyer në këtë investim që ke bërë ti i dashur Mero,
është përpjekja që ke bërë që tashmë njërë, mos më refero si investitor, se nuk jam investitor që kam përkuar. Ideja, përpjekja që ke bërë ti Titanike për të rigjalloruar vendlindjen. Për të rigjalloruar këtë parajs që siç është lugina e Vjosës, po siç është edhe fshati juaj. Por jo vetëm kaq, jo vetëm për ta rigjalloruar, por ajo që ke bërë ti është për ta rindërtuar edhe memorien e shkatruar. Ti ke rindërtuar kishën. Mund të më flasësh pak për këtë projekt, Mero? Projekti Zagro Turizëm. Duhet të flasim, ulja pak zërin që përse nësë. Ulja zërin, Edi, vetëm po. Se përse duhet të komentojmë ata. Nuk ka. Ideja ime për të kthyer në fshat dhe për të marrë me atë gjatë, sidomos gjatë kësaj periudhe pas vitit 2013, nuk ka qenë thjesht një mënyrë për të ikur nga Tirana dhe për mos të qenë prezent në jetën publike të Tiranës. Por përveç pasionit tim dhe lidhjesimit fort shpirtërore që kam me vendlindjen, ajo që unë i kam vënë sfidë vetes është që a mund të bëhet Shqipëria për te Tiranës? A mund të rregullohet Shqipëria për te Tiranës? A kemi ne një mundësi të dytë përveç kryeqytetit dhe gjërave të cilat kanë vlerë a priori, fjala vjen Dhërmiu, Bregdeti, Durrësi. Absolutisht. A mund të rikthehemi në jetën atje ku është zhdukur? Dhe kur unë jam rikthyer në fshat kanë qenë për herë të parë jam kthyer në 2006, me të drejtën. Përpjekja më e parë, doja të rregulloja shtëpinë e prindërve të mi, por nuk e rregulloja dot se s'kishte urë dhe s'kishte rrugë, dhe nuk çoja dot materialet e ndërtimit. Dhe ky është Trifon Xhagjika. Trifon Xhagjika, po. Edhe thash, atëre këtu do të bëj gjithçka nga para. Dhe në fshat atko ishin 7 shtëpi. 7 shtëpi të cilin po mendonin kishin nuk ishin me familje, ishin vetëm shtëpi që donin dhe ata të iknin. Gjithë kishin ardhur shumica në Tiranë ose kishin ikur në Greqi. Me përpjekjet e mia, me aq fuqi sa kisha në shtypë dhe në raport me pushtetin, arrita të ndërtoj urën në Vjosë. Ishte një gjë që s'kishte ndodhë kur, dhe kjo ishte një gjë shumë e rëndësishme. Ata që ndërtuan urën, më ndimua dhe më bërën dhe rrugën dherë në fshatë pa lekë. Ishte një bonus që ma bërën për fshatë, po pa asfaltuar, vetë më sërën. Kjo bëri që ata që doni të filoni të ndërtoni shpit, mund t'i regulonin. Pastaj, më 2013, kërë unë këteva seriozisht, u mora me një projekt për asfaltimin e rrugës, rregullimin e sheshit fshatit, dhe nxitjen e bujtinës së parë, është kjo. Kjo është vajza që ka... Po. Kjo është një vajzë që kjo... Ishte kësa në Tiranë. Jo, këta janë turistë. Jo, këta janë turistë. Mira, është a vajzë atje, është një... Ajo, a që po qëronë atëm. Ajo ka punu të gazeta ime, ka qenë këshu si sanitare. Edhe ngelli pa punë këtu dhe i thash, okej, këtheu në fshat dhe do të ndimojmë të bësh diçka aty. Pastaj po mendonim se ç'mund të bënim dhe një nga pikat më të rëndësishme, kjo është vera e familjes time. Okej. Se ç'a mund të bënim ishte që të fillonim të nxistim turizmin e huaj përmes historisë, turizmit historik. Aty është një nga vendet më të famshme të luftës italo greke. Un jam mrekulluar kur kam zbuluar rrënjët e këtij vendbanimi, jo po që 1200 njerëz me kishë. Aty jo, lufta italo greke ishte shumë e rëndësishme se ishin rreth 8000 të vrarë, një batalion lupi toskana i zhdukur i gjithë. Edhe aty vinin vazhdimisht këta alpinët italianë që në datën e 26 prill që kishin si ditën e triumfit formal të tyre mbi Greqinë. Dhe mira filloi të mlidhte këto rënojat aty në cep, janë ato rënojat e luftës italo-greke. Aty janë të gjitha armatimet që kanë përdorur ata në mal. Kaluan pak më përpara. Janë gjithë gjithçka mund të gjesh atje. Dhe kjo filloi të nxiste kuriozitetin e natyrës. Pastaj erdhën ca grek. U bëron po kaq kurioz ata dhe po kaq miq të bujtinës, ata filloni binin materiale greke. Dhe ajo bujtina saj është bërë një kështu pasqyrë rivalitetit greko-italian ku brenda janë materialet e grekëve, jashtë janë të italianëve, është edhe të dy dhe i ka pajtuar dy palët, janë bërë dy palët miq dhe vinë festojnë me njëri tjetrin. Pastaj ishte historia e kishës, se fshati ka pasur 7 kisha, se në thelbë fshat ortodoks. Një pjesë kjo është një nga gjërat më të bukura që ke bërë ti, sepse e ke rindërtuar si të thua, që ke kisha shëndërisë që jam marrë kjo. Kjo është këtu po. Që rindërtuar, kjo ishte rafshuar, kishte vetëm këtë pjesën këtej nga jashtë. Historia e kampanës është shumë e bukur. Edhe vendosa ta, ja, kjo është gjinia e kishës po. Edhe mblodha disa miq të mi, u thashun do të bëjmë këtë kishën, po nuk do mbledhim lek për këtë kishën.
unë do t'i caktoj këto zërat e punimeve dhe ju do do mëni për sipër. Domethënë ajo që se bëre në kras mataneshit. Edhe u caktova ti do mbësh muret, ti do mbësh atin, ti dyshement, ti disa më ndihmuan për këto ikonostaset. Kisha një çik problem në fillim me ata të metropolisë së Gjirokastrës, se thoshin në shkishe vjetër mos e prek, fillon ca historira kështu paranoja pse po e bën. Dhe hirësia ti Anastasi ma zgjidhi gjithë çështjen, u takova me këtë, më tha, ke bekimin tim, shko bëj gjithçka dhe kjo punë zgjidh. Po në fund s'kishim kamban. Edhe unë fillova në një mënyrë gjysë të pandershme, kapa pyeta ora kush shet kambana, kush. Gjeta njërin që më tha, një fundi ka i shesin, sa kushtojnë, ka që ka i thashe, shko me gjë një kamban, se të përgjitim kamban. Kur vjen një djalë që është në rëgjitin e fshatë jonë, jeton në Tepelen, thot, mu thot, mero, thot, po, kemi kambanën e kishës, thot. A, i kështë ruaj, ture? Po, kur është të shumë? Po, ta ka silë njëri nga filan fshatë, se shpo, a them emrin të njësaj, da i do të rritë diskret. Po, si ka ndodhur? Po, da, ka arta, se baba i ti, kur zhvendosur prishet kisha me 67, ata të fshatit s'kam pranu, vet, ta prishin, dhe ata kanë silë rinin nga Tepelena, të rinjë, një tritan tjetër. Edhe erën ata e kishin prishur dhe ai kryesori që kishte prishur, kishte pasur një lloj pendese, edhe kishte fshehur në ferra këtë kambanën, dhe pastaj kishte ardhur natën e kishte marrë dhe kishte futur në bodrum të shtëpisë vetë, të fshatit vetë. Dhe më 9 ditën kur ka qenë duke vdekur i ka thënë djalit, shikoj, nëse hapem prap kishat, kjo është shumë e çuditshme. Kishës është e shkruar, duhet kambana kishës peshta. E duhet t'ia çoni dhe ai djali e kishte sjellë me shumë gëzim të madh sa mori vesh që do bëjë ajo. Edhe Bile kishte filluar të shpjegonte gjithë mbarësitë e tij në jetë, i shpjegonte që na ka ecë mbar në jetë se kemi rënë. Edhe supersticioz, po. Është shumë interesant. Ajo që duhet. Pastaj aty u hapën një butin tjetër, ishin Vila Goliku, tani po bëhet një projekt shumë i madh, kjo kompania Hako po bën një projekt zagroturizëm e ka, një projekt ku ka vresht, ver dhe një resort pak a shumë nivele të lartë. Po, ajo që më ka bërë përshtypje, nuk është vetëm rivitalizimi. Më falta, një fshati është ripopuluar, kanë shku 30 shtëpi janë këtu nga Tirana dhe... Absolutisht. Dhe më thënë, të ka më shumë, me statistikisht, si vjetë, mira, për shumë, që nga marë si derda një, gjithë ditë ka pas turista të uaj, ka më shumë turista në Peshtan, se sa në gjithë ju ku më pashkë. Po për shkak të hiking-ut dhe të malit. Edhe mali, edhe pejzazhi që është. Po jo, ajo që më ka bërë përshtypje aty është kjo, ajo që keni rindërtuar ju, pra keni bërë punën gati edhe të një institutit, them kështu, apo të një akademie, sepse i ne treguar shumë i kujdesshëm për të treguar edhe, për të treguar narrativën e vërtet historike të kësaj treve, duke filluar që me dokumentet e para, do më duke filluar që me kishën, do më thënë duke rinjallur. Po, është vënd me shumë histori aty, është vënd me shumë histori dhe vënd me personalitet. Për shumull, ajo që bëra për Trifonin, ishte se Trifon Gjagjikës e ende nuk ishtë gjetur vari. Ajo shtëpia Trifonit me shpintime është 20 metra largë. Unë jam rritur si fëmi me legendat e njeriut të ndaluar për të folur. As guxonin të flistin për të... Këta Gjagjika janë njërës të mirë, po është e punë ati Trifonit. Ishte, për mu ka qënë gjithjetën, jam rritur me enigmën e njeriut ndaluar për të folur, dhe vendosa ti bëj një statuj bronzi aty, një nga skulptorët më të mirë nga ta djemderit të talentuar, Bernard Legega, ma bëri falas atë punën, thjesht paguajtëm fonderin që e derdhen, po atë anën artistike dhe ka qare, ka bërë shumë mirë falas, e vendosëm në i gurë, dhe atë gurin e ata falas a i gurore skritësyrës. Sa i thamë që e duëm për këtë, thamë më rëni dhe herdi në e vendosi. Pra, do të temë që ka një solidaritet për çdo gjë që do të bësh, dhe nuk janë problem paratë. Paratë janë gjëja fundit në qofë se do të bësh. Në qofë se ke ide, në qofë se ke dëshirë. Në qofë se do të njallësh një frymë zhvillimi dhe të shtuaj mirë të bëhet mirë, hajta bëjmë këtë bashkë. Absolutisht. Unë nuk kam ndeshur në refuzim për çdo projekt që ka qenë për komunitetin. Në më thëmë, më shumë rezistencë ka të qeveria, naturisht e qeveria ka problemet e veta, por komunitetit tjetër i biznesit, kërë i thua për një gjithë që ka të bëjë, kjo është kërë ka që është ashtu kisha, është festa e kishës. Po, festa e kishës e shënëmërisë. Juve, Mero, këtë ndjenjë solidariteti dhe këtë ndjenjë altruizmi, dëshire për të ndihmuar dhe për të gjendur pranë, jo vetëm vendlindjes tuaj që me frymëzimin tënd ka marrë këtë vlerë që ka marrë sot, por jeni treguar shumë të kujdesshëm edhe për kolegët tanë, të themi kështu, për ata që dy prej cilëve nuk janë më, poetët e Tepelenës.
Unë jam dëshmitar vetë që kujdesin që keni treguar ju për mikun tonë të ndjerin Petri Truka. Dhe kjo vëmendja juaj, si tu ashtë, ja që është këtu, kjo vëmendja juaj për të qëndruar pranë, kjo është Jazim Shemaj, për të qëndruar pranë këtyre njerëzve. Me Petritit më lidhi në fund një përpara se të shfaqe së mundja, është si të ndjende nga Zoti, ishte periuda e pandemisë, dhe më morin telefon, më tha mu dëgjo, po të pashme që postove foto me lofatat kuqe, nga fshati, tha, do vit të vras, se më të shmënde, nuk duroj dot që ti të shikosh ato dhe unë mos të shikoj. Po mirë, thash, ku jeti? Tha, Tiran, vinë nesër të martash dhe këthemi këtu. Era në Tiran e mora. Gjithë qef, dhe thash, do rrim një avë, dhe do bredim, se ishte dhe periude pandemisë, ishe gjusë me izoluar, do bredim ato fshatrat e Zagorisë, Lungjërisë, vajtëm deri në Dhërovja, në Saran. Edhe kur kalum, se du të lidh me Qazimin, kur kalum në Qesarat, Qesarat është fshati Qazim Shemës, është fshati në anë të rrugës për ata që se njofin para se të shkoshe me Alie, më hoth me timon, më hame, bjeri pak Boris, bjeri pak Boris, dhe thash, pati këj, thash, bjeri, më hajt, bjeri, ra njeri, ra dyjeri, dhe ikut, e stani, më thamë, qa kej, thash, më penë njeri, jo, tha, digjojnë Qazimi, tha, unë, tha, Sara kaloj këtu, tha, i bje Boris e digjona, i tha, që kaloj, unë, tha, se do që ti flasës, tha. Ishte pak e dhimshme dhe pastaj hyri, si thua, gjatë atyre 3-4 ditëve që ndonjim bashkë aty, ku nuk shkuam edhe brenga që ndjente që i kishte ikur Qazimi dhe që këta ishin tre shokë të ngushtë që tani njëri kishte ikur, ishte shoqëronte çdo gjë ti dhe gëzoi si fëmia, kur erdhi te shtëpia ime, ashtu shtëpia ime më thon drejtën shumë mirë. Unë e kam rregulluar shumë mirë. Dhe unë isha duke bërë një rrugë të dytë për të hyrë te shtëpia nga një krah tjetër. Dhe qefi me të cilin ai po merrej me skavatoristin kur e pash për rrugën, shikoj bë kështu bë hapet më sikur kur vi makina këtu tash fut. Që nga inxhinier tamam rreth punë. Ledha se më duket sikur po bëj shtëpin time se ti e ke bërë rrugën tënde nga sipër, tha kjo duhet për mua nga poshtë. Do thon, e vuan dhe shumë iden që s'po e bënte dot shtëpinë e tij në fshat që nuk po kthej dot dhe kjo fakti që unë kisha bërë shtëpinë duket sikur unë kisha realizuar një ëndër të tij. Edhe një ëndër të tij. Por kujdesi që ju keni treguar dhe vëmendja që keni treguar në fund jetës së tij është shembullore dhe për këtë unë jam i autorizuar dhe nga bashkëshortja e Petritit nga zonja Zhani të falenderoj publikisht. Dhe për ta mbyllur këtë dhe për ta rikujtuar mikun ton Petri Truka, unë kam marrë poezinë për babain, Baban e ikëm, që do ta lexoj tash ti. Kjo është një nga poezitë shkruar, Baba ne ikëm titullohet, shkruar kur nga fshati iku dhe i fundit. Baba, ne ikëm, shtëpinë braktisëm, një kohë harigjin që jeton gjithë bota, dhe foton tënde nga muret e zbritëm si kyç një palot vendosëm të porta. Ikëm or ikëm, vendlindjen e vram në metropole umblodhëm si pune i riqve, e ke parasysh kur e vjeli një pem dhe mblidhet e ngjishet si në vargjet e figjve? Unë gjeshëm këte ndër hallet e reja, e humbëm edhe barin, edhe gjumin, edhe këngën, gjithë shka është gati në dyqane luksoze, dyqan psikologu, të të kalaisa dhe zemrën. Ne ikëm dhe varin të afutëm në një video, të djelen të takojmë në gjamin vizual, me mënd t'i vëm lullet, dy lot, një cigare, jetoj me simbole, bot me manual. Në fshat nuk shkojmë, e kemi me vete, tani gjithë shka e mbajmë në kuti. Kjo kutia baba e ka emrin kompjuter, në gjamin e ti takon çdo njeri. Në gjamin e ti gjenë nuse, bëndas, në putë djem të vëllajt, në tjetër kontinent, dhe nënën e qanë nga mira kilometra, të ke fusi në varë me videokonferencë. Ne bashkë do bëjmi kur të vimë aty poshtë, këtu lartë undamë për jetë e për motë, së të shkruaj më shumë se ti e di mirë, që lova i dobët, dhe mbytem në lotë. Nuk dim ku shkojmë, s'ka kohë të mendohesh. Nxitojmë nga që thjesht është në modë nxitimi. Një kohë harigjin që jeton sot tërbota. Ik edhe thur kanistra piklini. Kjo është poezia, po është një poezi... Antologjike është. Një poezi e jashtë zakonshme. E cila
ka shumë shpjegim kur shikoja pasionin e tij për shpintime në fshat, është pikërisht e kundërt e asaj që ai ndjen. Po të vizatosh, domethënë dramën apo dramën e një kohe që në fund fare nuk e shmang dot, ta vizatosh kaq bukur me të gjitha elementet, sa është edhe poezi moderne ka kompjuterin brenda ka dhe të luash domethënë nga kanistrat e kompjuterit është një. I dashur Mero, një nga qëllimet që unë doja t'ju ftoja ju është edhe ky libër, të cilin regjia do ta nxjerrë edhe në UOL. Në let, por un po e tregoj edhe këtu. Republika e parë, një histori politike e Kosovës, 1989-1999. Ç'është ky libër? Unë e lexova tani në fund librin, Mero, dhe meqense jam specialist i historiografisë letrare, të themi kështu, më takon të them dy fjalë më shumë se të tjerët. Historiografia jon ka një problem shumë të madh, sepse historiografia jon nuk ngrihet mbi faktet, po ngrihet mbi gjykimet ideologjike, ose është ngritur ashtu, mbi gjykimet ideologjike. Dhe ti e ke shumë të vështirë, ne për shkakun sot e kemi shumë të vështirë ta marrim vesh luftën, çfarë ndodhi gjatë luftës, sepse një palë tregon ndryshe, një palë tregon ndryshe. Edhe kronikën nganjëherë deformojnë. Kurse kjo letërsi që keni shkruar ju, pra kjo letërsi dokumentare, e shkruar nga një gazetar që është skrupuloz me faktet, me detajet, është një almanak i plot, i një historie e cila ka prekur, ose prek pjesën më të shëndeshme dhe pjesën më të madhe, ose pjesën thelbësore, vitale të historisë së Shqipërisë. Është koha kur, në vitin 1990, Kosova hynë në një fazë tjetër, pra i humbet të gjitha, humbet autonomin, i humbet të gjitha, del në skenë LDK-ja, Ibrahim Rugova, ndërkohë në Shqipëri bie, rrëzohet diktatura, lind demokracia, dhe pastaj vjen viti 1989, NATO-ja bombardon Beogradin, krijohen dy shtete. Mirë, pra, gjithë kjo histori në cilën ne kemi qenë dëshmitar, këtu tek ty, dashur Mero, vjen në një mënyrë të tillë skrupuloze, sa që duhet ta ketë zili për mendimin tim çdo historian. Dhe është një libër që është mirë të jetë në të gjitha bibliotekat, ta kenë gjitha bibliotekat, dhe është një libër që ka një informacion të jashtëzakonshëm. Ajo që mua më ka bërë përshtypje që në fillim fare është lehtësia me cilën ju keni treguar momentet themelore të historisë Kosovës. Për shembull, unë po i bie shkurt. Shumë pak e din që kryengritjet që filluan në Kosovë kundër regjimit turk, regjimit otoman, ishin në fakt një sponsorizim të themi i heshtur, i atyre që do t'i bënin gjëmën Kosovës. Dhe pushteti që mbeti bosh, kur ikën, u zëvëndësua nga dhuna. Pastaj juve keni me sa si shndodh me revolucionat. Si shndodh me revolucionat, domethënë ata që i bëjnë e pësojnë gjithmonë. Pastaj ju keni treguar periudhën nga viti 1912 kur ndërtohet shteti shqiptar, që shteti që nisi të ndërtohet ose ishte si kontribut i luftrave që u zhvilluan në Kosovë, u ndërtua në Shqipëri dhe humbi atje ku ai kishte zënë. Jo, përpiqjet ta fitonte besueshmërinë duke godit Kosovën. Pastaj gjithë historitë e tjera ju keni domethënë e keni gjithë këtë histori e keni bërë me një skrupulozitet kështu prej shkencëtari, sepse s'keni lënë asnjë fakt pa qëmtuar. Këtu nuk mund të ankohet asnjë njerëz siç ankohen me tekste të tjera që ke përmendur këtë fakt, po ke hequr këtë tjetër. Këtu janë që të gjitha brenda. Tash unë i dashur Mero kam një pyetje të tillë. Pyetja ime është kjo. Ju keni disa ide këtu në këtë libër nga vështrimi që, domethënë nga renditja e fakteve nga analiza që i keni bërë. Po pyetja ime është kjo. Si ka mundësi që i shëmbë muret, të themi, kështu muret që kemi pasur, muret e kufirit me Kosovën, dhe nuk po shemi muret që kemi brenda vetes, dhe nuk arrim dot që të krijojmë një entitet të përbashkët me gjysmën tonë që kemi jashtë? Një spari do them që nuk është arritur pak fakti që Kosova është vend i lirë dhe është shteti i dytë shqiptar në Ballkan. Shekulli i kaluar ka qenë shekulli shqiptarëve në këtë aspekt dhe ne duhet të jemi mirënjohës edhe fatit, natyrisht edhe shëbaz. Patjetër. Por atë që ka ndodhur, pra praktikisht ajo që nuk u bë më 1912, nuk u bë 1999, u kriju dy shtete dhe në një farë mënyrë ajo që quhet padrejtësi historike ndaj shqiptarëve, nga pikpamja etnike, mund të konsiderohet e zgjidhur. Ajo që ku qëndron problemi, pyeti dhe pyesin të gjithë. Problemi qëndron që shqiptarët nuk kanë armiq vetëm të huaj. Armiku më i madh i shqiptarëve është
aftësi e tyre për të qeverisur dhe për të bështet. Dhe nuk është e vërtet që fjala vjen Kosova mundet të mos ishte bërë dot kur shtet, mund të fitonte kur atë që ne quajmë liri, sikur Serbia ti kishte dhënë liri vet. Po. sikur mos ishte Slobodan Milošević. Absolutisht, në një herë një historik shumë do të duhet do të thonë ndërta që të prodhë. Po, sikur ishte një lider demokrat, sikur Serbia të ishte një vend demokratik. Nevoja e Kosovës për mbështetje do ishte sfumuar dhe do ishte zhdukur dhe do ishte bërë ndoshta edhe panevojshme. Fati i Kosovës është armiku i Kosovës. në këtë rast, e kupton? Edhe ku qëndron pika kyçe që un si thosh mbështes gjithë atë teorinë time për Kosovën. Që me të thënë drejtë më vjen shumë ndonjëherë çudi që dhe në Kosovë kjo nuk është një tezë shumë e elaboruar. Kosova filloi ta fitoi betejën kur filloi të ndryshoi qasjen e saj ndaj të ardhmes së saj. Deri më 89-ën Kosova e ka kundërshtuar Serbin me nacionalizëm, i është përgjigjur pushkës me pushkë, dhunës me dhunë, me rezistencë. Natyrisht që humbiste gjithmonë atë betejë për shkak se çdo lëvizje që ngrihej në Kosovë kundër Serbisë ishin legjitime të gjitha. Futej në konotacion me komunizmin në Shqipëri, thoshte, "A këta, këta janë ai nxit Shqipëria, duan të bëjnë komunizëm edhe në Kosovë, siç ka me Shqipëri stalinizëm, edhe ata kishin leje të grinin shqiptarët, të zhduknin, të mos zieshin në gojë." Dhe po të shikosh edhe nga dokumentat në vitet 80, këta pak shqiptarë që përpiqeshin të krijonin lobizëm në Amerikë pro Kosovës, i gjenin dyert e mbyllur, "Çka Kosovë, do ta bëni si Shqipëria, po shumë mirë Jugosllavia, shtet demokratik, shtet i madh." Dhe ishte në raport me ne, e kupton? Absolutisht. Natyrisht që ishte një shtet që kishte balanca etnike që i shtypnin kokën shqiptarëve, kishin më shumë fuqi serbët, kroatët, këto kanë historitë e tyre të brendshme, por për imazhin e një perëndimori, s'është ndonjë problem madh. Janë ca shqiptarë që se shkërkojnë atje bjerë atyre se s'do të vim Shqipëri tjetër aty, s'është një problem. Ku është merita historike e Rugovës? Merita historike e Rugovës është në mars të 89-s, ditën që ata përhiqnin autonominë e Kosovës. Që ju e përshkruani me detaje dhe me Mja, dy javë para, në 5 mars, i shkoi një gazetar Reuters i thotë që këta po u pushtojnë praktikisht tani. Dhe këtë autonomi që kishit po u heqin, edhe ju tani s'kini çfarë të bëni fare këtyre. Do thonë, jeni të pafuqishëm. Këtu është e thënia me Rusinë dhe Afganistanin. Po, dhe fuqia e madhe e rezistencës ishte, ky thotë, pse s'kemi çfarë të bëjmë? Thotë, ne nuk do t'i njohim këta, thotë, nëse këta na heqin e përfaqësimin, ne do krijojmë përfaqësimin tonë, nuk i njohim këta. Ne do zgjidhim këtë punë me demokraci. Ne do të bazohemi te fakti që ne kemi drejt, kemi të zgjedhurit tan. Këta bën sikur i hoqën këtë Hysam Edin Azemin edhe këtë tjetër, këta nuk i hoqën. Atëherë ne do të zgjedhim njerëzit tan edhe i thotë, "Kush e pyeti ju kanë pushtuar këta?" Thotë, "Po, ata dhe Afganistani e pushtuan ata, po pas 10 vjetësh ikën se s'kishin çfarë bënin, se ata nuk i pranuan." Kjo paralele është kryevepër. Edhe mars 89 me mars 99 është fikse. Ai 10 vjetësh, po kjo është pak simbolike se ka goditur, po ideja qasja e re e Kosovës që ne do ta zgjidhim këtë çështje me standarde demokratike. Ne nuk dojmë të bëjmë një shtet nacionalist, një shtet që të kundërshtojë. Ne duam të respektojmë si qytetarët e perëndimit. Muri i Berlinit ra, komunizmi po bie, ne nuk duam më komunizëm. Ky ata shonte Serbinë me komunizmin dhe kjo është një nga zgjuarësitë e tij. Dhe vetëm Milošević e ruante komunizmin Serbisë, se komunizmi, nacional komunizmi ishte, si thua, pushteti i vetëm që mund të justifikonte dhunën ndaj etnike në Kosovë dhe ndryshimi qasjes udhëheqëse politike të Kosovës nga 89 mbrapa. Bëri që këta të pranoheshin në Evropë. Çka ka ndodhur? Ajo që ka ndodhur është që natyrisht askush nuk e ka njohur Republikën që shpalli Ibrahim Rugova nga Bujar Bukoshin, por të gjithë kanë njohur Ibrahim Rugovën dhe Bujar Bukoshin si përfaqësues politik të shqiptarëve. Absolutisht. Ibrahim Rugova është pritur në të gjitha kancelarit perëndimore, ka pritur presidenti Clinton, ka pritur Albright, 5 herë Christopheri, Kinkeli, Shiraku, Koli, Majeri, do të thonë askush kanë Shqipëria nuk është pritur në ato nivele. Pse? Ata, si thosh, i njohin përfaqësimin politik. Ora këta përfaqësuesit shqiptarë, nuk i lë Serbia, nuk i lë, po këta janë. Ky, domthon, si thosh, për herë të parë prej vitit 1918, kjo klasë politike, kjo lëvizje politike, ky projekt politik, do të thosha, ja hoqi serbëve përfaqësimin politik të shqiptarëve. Absolutisht. Përfaqësuesit politik të shqiptarëve në Kosovë ka qenë gjithkohon që nga viti 1918 ata që caktonte Serbia. Caktonte Meron Mero ishte, caktonte Lirin Iliri ishte. Herë e parë që shqiptarët i zgjodhën vetë dhe u anjohu perëndimis, u anjohu si përfaqësues. Për 10 vjet i njohet si shtet pastaj. Dhe kjo është një merit shumë e madhe. Të mbash 10 vjet një shtet paralel, të rezistosh me idealizëm dhe me
rrugova, mund të kishe vazhduar 30 vjet ashtu, nuk më zgjidhte kurrë nga historia. Pastaj u ndryshuan rrethanat për fat, doli UÇK në skenë, e përshpejtoi procesin me ndihmën e NATO-s. Po dhe ajo që ju kishte, aman imazhin e shqiptarëve, tharmin e shqiptarëve dhe projektin e shqiptarëve brit njëur fakti që patën qasje demokratike. Dhe ajo që ju kini veçuar, është vlerë unikale në botë. Absolutisht. Është dhe kontribut në kulturën politike ndërkombëtare. Dhe ajo që kini veçuar ju aty, me shumë të drejtë, ajo që kini veçuar ju aty është edhe kjo që tre thënje të, domethënë tre gjëra që thoshte. Domethënë ndërhyrjen e NATO-s, nën mbrojtjen e OKB-s dhe shtet demokratik. Këto tre gjëra përsëriste. Dhe kjo e bënte njëherë këtë dhe preç që e kujtoi njëherë me këtë ne kemi bërë shumë barsaleta gjatë kohës se un kam punuar shumë me shtypin e Kosovës edhe natyrisht s'është dot kur punon edhe bën humor edhe me udhëheqësit. Po. Edhe një nga humorët që bëni vazhdimisht me Rugovën ishim që çfarë sot e prëmtë? Ah, sot ka konferencë shtypi Ibrahim Rugova, se ishte gjithmonë orën 10. Po e kemi atë. Sa i teksti ishte gjithmonë e njëjtë. Ishte e njëjtë përsëri. Po atë e kemi, s'ka problem, për gazetë e kemi atë, se thotë ajo që Kosova do bëhet shtet i pavarur me ndërhyrjen e NATO-s në mbrojtjen e OKB-s. E kemi këtë. Po kjo përsëritje, kjo dhe këto tre gjetje ishin tre. Njëherë sa e kujtuam njëherë me preçin, e tha preçi, po dhe unë tha ja thash njëherë, ai thashta, po kryetar tha, ato i ke shumë të mirë ato tre ata. Po thuaj një fjalë më tepër tha. Tha, preç, tha, bota ka 2000 vjetë, që thot fjallë, tre janë shumë, isha la dy nga këto futen, tha, bodhesht. Meroj, dashur, ishte shumë knejci që të kisha sot këtu, shpresoj që të kemi treguar sa do pak ato që ju keni realizuar, nuk folëm për gazetën Tema, sepse pra ajo, pra të nuk ka nevojë të flasë, sepse ajo flet vetë, është një nga mediat referenciale dhe nga ato më të ndjekurat. Ishte shumë kënaqësi që të kisha Mero dhe shpresoj të takojmë përsëri. Do të doja që ta përcjellni Meron prapë me këngën Do këndoj po muzik grika. Nëse e kemi, dhe pas pak do të lidhemi pastaj me një koleg tjetër.
këndoj po muzogrika. Ja, u kthyem përsëri në studio dhe në episodin e dytë po përpiqemi të lidhemi me Zoom me një nga personalitetet e shkencës shqiptare që jeton në Amerikë, zotin Niko Qafoku. Nga regjia më thonë që po tentojmë të lidhemi me të, por ende nuk lidhemi dot me të. Nuk e di nëse arrim që ta kemi zotin Niko, qoftë edhe pas dhe po të paktën të shfaqim dhe të shikojmë ku e kemi problemin, sepse gjithmonë lidhet direkte dhe aq më tepër Nikoja ndodhet shumë larg, është në Washington, por është në pjesën veri lindore të Washingtonit. Nuk e di nëse regjia mund të më lidhet me të, mund të tentoj edhe njërë tjetër, se jemi në lidhje me... Okej, okay. Niko Qafoku, që duat ju paraqesun, qofse më ndimon në regjia të nxjerrë një fotografi të ti në LED, është një nga shkencëtarët më të mëdhenj dhe më të talentuar që punon dhe jeton në Amerikë. Ai është i njohur në nivel kombëtar dhe ndërkombëtar për ekspertizën dhe udhëheqjen e tij në komunitetet e kimisë, mineralogjisë të tokës dhe të gjeoshkencave mjedisore. Ka mbaruar Universitetin në Bujqësor në Tiranë dhe këtu ka dhënë mësim dhe ka zhvilluar leksione. Pastaj ka fituar dhe gradën në doktor i shkencave. Pastaj në vitin 1994 ati ju dha bursa Fulbright dhe kreu një punë për modelimin e tokës në Institutin Politeknik të Virginias, të Universitetit të Georgias, dhe u diplomua në vitin 1998 duke përfunduar një program diplomimi të dyfisht në matematikë të aplikuar dhe në shkencat kompjuterike. Që nga viti 2000, Niko Qafoku ka qenë, është i punësuar në laboratorin kombëtar të paqësorit veri perëndimor dhe është si i ftuar dhe ai ka kaluar nga shkencëtari i dytë në shkencëtari i parë aty dhe është si thua i ftuar aty dhe ka udhëhequr kërkimet dhe programet në programet kombëtare mbi fatin dhe transportin, azisimin e mbetjeve bërthamore në mjedise e tjerë. Është një nga autorët më prodhimtar në kërkimin shkencor dhe revista e njohur ka shpallur atë në 2% e shkencëtarëve më me ndikim në botë. Nuk e di nëse regjia arrin të lidhet me zotin Niko? Nuk arrin do të lidhet me zotin Niko. Kemi një problem që nuk arrin do të lidhemi në... Ja, e kam këtu drejt... Niko, nuk e di pse nuk dëgjohemi dot, sepse nuk vjen zëri.
Unë i dëgjoj, domethënë shumë mirë. Ja tani erdhi edhe zëri, edhe ne tani të dëgjojmë. Okay then. Okay. Niko, mirë se erdhe, u bë kaq kohë që nuk kemi parë kujto. Gëzojmë shumë që je këtu pranë nesh dhe me ty është një kënaqësi e veçantë të bisedosh sepse kontributet tuaja, arritjet tuaja na bëjnë krenar që të gjithë. Unë sapo thash që juve me kontributet tuaja, me botimet tuaja jeni futur në listën e 2% të shkencëtarëve më me ndikim në botë. Tashi pyetjet që dua të zhvilloj me ju Niko janë këto. Çfarë përfaqëson laboratori ku punoni ju? Me se merret kryesisht, sepse është një laborator prestigjioz, po do të doja më shumë, do të doja edhe për teleshikuesit që të njiheshim më shumë me punën e tij, me punën e këtij laboratori dhe me punën tuaj aty. Po, pa dyshim e lirë. Në radhë parë njërë është vërtet një kënaqësi që të flasim bashkë së bashku pas gjithë këtyre viteve, por duhet të them që unë ju kam ndjekur juve në përmjet Facebookut dhe jam shumë mbështetës i emisioneve që ju bëni, sidomos për ato që janë të fokusuara në arsimin dhe në shkencën. Është mëse domosdoshme e lirë që ne të gjithë të flasim për arsimin dhe për shkencën, sepse unë mendoj këto janë promotorët për zhvillimin e një shoqërie. Faleminderit, Niko. Tashi dua të them që vërtet jam krenar me faktin që së fundi në fakt u përfshiva në listën e 2% të studiusve në të gjithë botën që kanë influencë në shkencën botërore. Kjo ishte një arritje vërtet shumë e madhe për mua. Kryesisht mendoj ka ardhur si rezultati një pune 4 dekadash që kam bërë, duke filluar që nga koha kur isha pedagog në Universitetin Bujqësor të Tiranës, ku fillova që të bëj studime atje, dhe pasaj më vonë unë erdha në Amerikë, dhe fillimisht si Fulbright Scholar, dhe pasaj shkova në Universitetin e Georgia, ku bëra studimet për doktoraturë, dhe pasaj më vonë erdha në laboratorin ku punoj aktualisht, që është në cilin kam rreth 22 vjetë që punoj. Puna ime shkencore aktualisht më tepër është fokusuar në ndotësit, në mbrojtjen e ambientit, në aplikimet të nanoteknologjisë, në shkencat e tokës dhe në shkencat e mjedisit, si dhe së fundi, duke pasur parasysh këto 4-5 vjetë e fundit, studimet e mia janë fokusuar në ndryshimet klimatike dhe sidomos në lëvizjen ose në sekuestrimin e dioksidit karbonit nga atmosfera. Mendoj që për të arritur këtë nivel që kam arritur, kam ndikuar gjithashtu edhe fakti që do më thënë kam marrë disa çmime ndërkombëtare, sidomos në 2019, arrita që të marrë çmimin si kimisti i tokës më i mirë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, që më bëri shumë krenar pa dyshim. Por edhe një çmim tjetër që është R&D 100 që ne e quajmë këtu, për zbulime që kemi bërë së bashku me kolegët e tjerë në fushën e sekuestrimit të karbonit, të dioksidit të karbonit. Laboratori ku unë punoj është një laborator shumë i madh, është i financuar direkt nga qeveria federale e Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ka rreth 6000 studius. Dhe ajo që na bën ne të veçantë nga gjithë laboratorët e tjerë është që ne studiojmë, si thuash, marrim tematika që janë vërtet aktuale, ne i quajmë ato cutting edge, që do të thotë që janë vërtet disa probleme shkencore që nuk mund të zgjidhen vetëse duke përfshirë studiues nga disa fusha, kështu që ne punojmë së bashku në grupe të mëdha krekimore shkencore për të zgjidhur problemet madhore. Dhe një nga ato problemet që jemi të fokusuar aktualisht është problemi i ndryshimeve klimatike. Këtë, dashur Niko, po të ndërpres. Unë kam këtu një fjalë që është mbajtur në një aktivitet nga Frank Shkreli, ish drejtori i Zërit Amerikës për Euroazin, dhe ai ka renditur këtu të gjithë veprimtarinë tuaj dhe me një krenari të ligjshme, ka përmendur gjithë ato që thatë ju, por edhe shumë të tjera dhe shumë çmime të tjera që ju keni marrë. Unë përfitoj nga rasti, Niko, që ju kam juve këtu, t'ju bëj një pyetje që na shqetëson të gjithëve. Dhe askush më mirë se ju nuk mund të më jap një përgjigje. Si është shëndeti i tokës ku jetojmë, Niko?
Kjo është pyetje shumë e gjetur, domethënë, Ilir, dhe më vjen shumë mirë që vjen nga ty si intelektual. Sepse vërtet ne duhet që ti kushtojmë një kujdes të vazhdueshëm mjedisit në cilin ne jetojmë. Ka disa probleme madhore me cilat ne po përballemi aktualisht. Në radhë të parë është problemi i këtyre ndotjeve nga materialet plastike, dhe kam përshtypjen që ju në Shqipëri padyshim e keni dëgjuar. Po. Materialet plastike janë kudo tash në ambient, kështu që po punohet intensivisht në mënyrë që ta pastrojmë, domethënë, globin ton, tokën ton. Tash kur them tokën, un kam ndërmend planetin e tokës. Ne në Shqip kemi një fjalë për tokën bujqësore, tokën që kultivojmë, dhe tokën si planet. Po. Po, tash un po flas më tepër për tokën si planet, domethënë. Një tjetër problem shumë madhor është se si ndryshimet klimaterike po ndikojnë në cilësinë e ambienteve të ndryshme në tokë. Dhe kjo është një nga punët që ne po merremi aktualisht pothuajse për ditë. Po si e parashikoni, domethënë, si e parashikoni të ardhmen, domethënë, a jeni juve e njihni shumë mirë gjendjen, e njihni më mirë se sa ne të gjithë gjendjen, por duke njohur gjendjen dhe me ekspertizën që keni ju, si mendoni, a ka shpresë toka që të shërohet, sepse kam lexuar diku para ca kohësh që ajo që po na ndodh tani është një lloj feedbacku që po na bën toka, domethënë atë që i kemi bër, ajo po na i kthen për mbytyjet, zjarret që bien etj etj. Tashi, domethënë toka pret një përgjigje nga ne, sa ajo përgjigje na e ka dhënë. Ne çfarë përgjigje si mendon Niko, ka vend që të jemi pak optimistë se gjërat mund të ndryshojnë? Po, pa dyshim, domethënë, pa dyshim që ka vend për qenë optimist. Megjithatë, nuk duhet vonuar ndërhyrja, domethënë, sidomos në disa aspekte, dhe një nga aspektet më kryesore është reduktimi i emetimeve të gazit të dioksidit të karbonit në atmosferë. Dhe kjo është një nga gjërat që ne duhet bëjmë të gjithë së bashku, duhet gjejmë mënyra për të ulur sasinë e dioksidit të karbonit që ne emetojmë në atmosferë. Tashi përsa i përket pasojave që aktualisht po ndihen, si statë dhe juve i dashur Ilir, ka të stuhit kanë filluar që t'jenë më të fuqishme, zjarët po ndodhin në mënyrë më frekuente, ka disa do më thënë pasoja të ngrojes globale. Por, unë mendoj që, duke bazuar në shkencën, dhe sidomos edhe në shkencën që bëjmë në këtu në laboratorin tonë, ne do arrim që të zvoglojmë sasinë e dioksidit të karbonit që emetohet në atmosferë, por ne po propozojmë edhe disa nga metodat më të fundit që ekzistojnë për ta sekuestruar, për ta fiksuar, për ta kapur dhe për ta zgjesuar në atmosferë. Sepse ideja është shumë e thjeshtë, Ilir. Ajo që ka ndodhur është kjo që si rezultati i akumulimit të gazit të dioksidit karbonit në atmosferë, temperatura e tokës rritet, temperatura e ajrit tokës rritet, sepse dioksidi karbonit është një molekul që ka një aftësi për të mbajtur nxehtësinë. Kështu që nëse ti e rrit përqendrimin e kësaj molekule në ajër, ti në fakt rrit temperaturën e ajrit. Dhe kjo është lidhja. Domethënë, ne kemi emetuar kaq shumë dioksid karbonit saqë temperatura është rritur. Tashi ne po punojmë që ta heqim të gazin karbonik nga atmosfera në mënyrë që temperatura të ulet përsëri. Domethënë, dhe kjo është në mënyrë fare të thjeshtë e shpjeguar se çfarë po bëhet aktualisht. Sa, domethënë, për ta ditur dhe teleshikuesit, zoti Niko është një prej shkencëtarëve sot në botë që po merret me këtë projekt të ri, ashtu siç është marr pak më përpara dhe me eliminimin apo me zhdukjen apo me azgjesimin e mbetjeve bërthamore. Ju keni bërë një studim i cili është mirëpritur dhe ka zënë vend në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Çfarë ishte ky studim që bët ju, që propozuat ju, i dashur Niko? O, ka pasur, domethënë, un kam bërë disa studime, domethënë, që janë konsideruar me vlerë, dhe sidomos në fushën e ndotësve të mjedisit, në fushën e ndotësve nga elementet radioaktiv, po dhe nga elementet e ndryshëm, metalet, për shembull siç është kromi, por metalet e tjera, unë kam bërë një seri studimesh. Aktualisht kam mbi 100 artikuj që janë botuar në revista prestigjioze.
dhe që sens. Dhe ja, dhe unë vërtet jam krenar në ato që janë botuar në science, që është shkenca. Shkenca po. Domethënë që ta dinë teleshikuesit të gjitha organet të prestigjioze, natyrë, shkencë, gjithë ato që ne i shikojmë nga larg, janë zoti Niko ka botuar aty dhe jo vetëm që ka botuar, por artikujt e tij të botuar aty janë çmuar jashtëzakonisht shumë dhe për këtë shkak ai është përfshirë në grupin e 2% të shkencëtarëve më me ndikim në botë. Po i dashur Niko, mund të vazhdosh. Po ja, kjo është e vërtetë domethënë. Edhe në këtë lloj aspekte, domethënë, si ndërtim të ndotësve, si ndërtim të efekteve të ndryshimeve klimatike, si në faktin që ne mundohemi që të aplikojmë parimet e nanoteknologjisë në shkencat aplikative të tokës dhe në shkencat e mjedisit, të gjitha këto së bashku, domethënë, kanë arritur që të vlerësohen goxha mirë dhe unë jam përdet krenar për punën që kam bërë aktualisht. Po, tashi un kam një pyetje tjetër për të kaluar në terrenin konkret. Ju si keni humbur lidhjet me Shqipërinë asnjëherë? Ju i mbani lidhjet me Shqipërinë përmes Institutit të Alba Shkencës. Si e ndiqni jetën shkencore të themi në Shqipëri dhe çfarë mendimi keni, si e vlerësoni atë? Kjo është një pyetje shumë e mirë dhe vërtet ju falenderoj për këtë, sepse në fakt para 2 orësh neve sapo përfunduam një cikël leksionesh të Institutit Alba Shkencës. Kishim një nga profesorët e nderuar, profesor Emil Lafen, që ti e njeh fare mirë. Po patjetër, e njoh. I cili mbajti një leksion që ishte vërtet e jashtëzakonshëm për gjithë anëtarët e Institutit të Shkencave dhe të ftuarve që kemi aty. Patëm diskutime rreth drejtshkrimit. Do ishte shumë mirë sikur ishte edhe ti aty në fakt, sepse ti edhe i fushur. Rreth një orë, kishim 2 orë diskutuam për problemet se si mund të unifikojmë, domethënë gjuhën shqipe në Shqipëri dhe në Kosovë e tjera të tjera. Domethënë Instituti i Shkencës është një institut që vazhdon veprimtarinë. Un pata ide në 2002-shin që të krijojmë Alp Shkencën. Mblodha rreth vetes disa shkencëtar të dëgjuar nga gjithë bota. Krijuam forumin, fillimisht forumin e Alp Shkencës, i cili ndjetoi për 6 vjet, 7 vjet. U rrit shumë në numër, ne kishim rreth 1000 e ca antarë ose më shumë, dhe pasaj në 2006 ne vendosëm që të formonim Institutin e Shkencës. Dhe Instituti i Shkencës ka 10 deg kryesore që përfshin të gjitha degët e shkencës, por dhe ka 3 deg gjeografike aktive që funksionojnë në mënyrë të përditshme, një deg në Tiranë, një deg në Shkup dhe një deg në Prishtinë. Kështu që në 2007 ne patëm idenë që të fillonim bashkëveprimin, bashkëpunimin e shkencëtarëve në të gjitha trojet e shqiptarëve në Ballkan. Dhe kemi vazhduar, kemi bërë 17 takime ndërkombëtare dhe mbarkombëtare, në të cilat janë prezantuar mbi 8000 prezantime dhe kemi pasur me 10 panele discussions, panele që diskutohen, domethënë problemet nga më kryesorët që po përballohen studiuesit në Shqipëri. Dhe takimi fundit që bëm, takimi 17 domethënë që bëm para disa muajsh, në fakt ne përgatitim një raport të detajuar të ideve që kemi ne se si mund të përmirësohet gjendja e arsimit dhe shkencës në Shqipëri. Dhe unë do t'i referohem patyshim këtij raporti për t'ju dhënë juve disa shifra që mendoj që janë vërtet të rëndësishme, por përpara se sa të kaloj aty, dua të them që unë e drejtova Institutin e Shkencës për 10 vjet nga 2006 deri në 2016. Dhe aktualisht unë jam antar i nderit, jam kryetari i nderit të këtij instituti, por profesor doktor Gentian Zyberi, që është një profesor shumë i dëgjuar në Oslo, është profesor shumë i dëgjuar në Oslo, të Norvegjisë, ai tashi ka marrë drejtimin e Institutit të Shkencës. Unë vazhdoj që të jem shumë aktiv, marr pjesë në të gjitha aktivitetet dhe gjithashtu mora pjesë edhe në përpilimin e një raportit të detajuar që ne i kemi paraqitur qeverive si në Shqipëri dhe ashtu dhe në Kosovë, po dhe me kolegët që kemi në Maqedoni, dhe idet janë aty që si ta përmirësojmë gjendjen. Gjendja nuk është e mirë, ne gjithë dim që ne nuk kemi asnjë universitet në të renditur në 1000 universitetet më të mira në botë, ne nuk kemi financim për shkencën, ne nuk kemi laborator se ku mund të bëjmë shkencën. Kështu që si thuash, ne kemi një raport tash që kemi detajuar të gjitha këto ide që kemi se si mund, çfarë mund të bëjmë që ta përmirësojmë situatën. Është fare e lehtë për të konstatuar
gjendjen, po është shumë e vështirë për të dhënë ide se si mund ta përmirësojmë situatën. Edhe pikërisht këto ide janë pjesë e këtij raporti që ne kemi përgatitur. A keni vendosur kanale komunikimi me institucionet shtetërore në Tiranë, Niko, për këto ide që tha ju, sepse vërej diçka, un kam pasur të ftuar disa herë dhe profesor Merkoçin, që ka një aktivitet me nanoshkencën, tashti jam në kontakt me ju, por kam njohur edhe disa të tjerë, si Arjan Dursi, për shembull, që merret, që është në një universitet tjetër në Amerikë, një shkencëtar edhe ai i njohur. Por ajo që vërej pastaj me shqetësim është kjo, si ka mundësi që të vinte pak nga hija juaj, nga hija dhe autoriteti juaj të vinte edhe në Tiranë. Pse nuk po vjen kjo hije, kjo autoritet, pse nuk ndjehet edhe në Tiranë dhe si duhet zgjidhur kjo gjë, përveç sensibilizimit që po bëjun, për shembull, apo që duhet bëj media në çdo rast. Çfarë duhet bërë që të ndryshojë kjo qasje? Duhet bërë në radhë të parë që ne vim në Tiranë. Domethënë, faktikisht unë vi çdo pothuajse çdo vit thjesht për të marrë pjesë në aktivitetet e Institutit të Shkencës. Aty ne vazhdimisht kemi ftuar si drejtues të qeverisë dhe drejtues të ministrive të arsimit, mjedisit e tjerë. You know, fakti është që ata vinë gjithmonë tek ne, na mbështesin, domethënë kur vinë aty, dëgjojnë ato që kemi ne për të thënë. Po nga e thona tek e bëra është një në mes një lumitër. Është në mes një lumitër, themi ne shqiptarët. Kështu që kjo është ajo që nuk po ecën tash, domethënë fatkeqësisht. Ne ide i kemi, për shembull, një ide është që të krijohet një laborator qendror në Tiranë, që do të shërbejë të gjithë studiuesve, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Kosovë dhe në Maqedoni. Një laborator qendror që të jetë i pajisur me aparaturat më të sofistikuara të kohës. Dhe ne kemi këtë ide, kemi projektuar këtë si ide, kemi paraqitur. Edhe një gjëra të tilla do të duhen në mënyrë që studiuesit në Shqipëri të fillojnë dhe të bëjnë shkencë që është e krahasueshme me atë që ne bëjmë jashtë. Le të mos harrojmë domethënë se un para 30 vjetëve isha një pedagog në Institutin Bujqësor dhe bëja në Universitetin Bujqësor dhe bëja shkencë në atje. Edhe unë e di që ka kapacitete në Shqipëri që janë të afta që të bëjnë shkencë të shumë të mirë. Ajo që mungon fatkeqësisht është laboratorët, ajo që mungon janë aparaturat, të cilat ne i kemi këtu me shumicë dhe të cilat unë i përdor për ditë për të arritur në konkluzionet që ne arrisim, edhe kjo duhet bërë në fakt. Edhe unë nuk e kuptoj sepse ka një rezistencë. Për shembull, edhe për zhvilluar shkencat të cilat janë aplikative në natyrë. Për shembull, shkencat e mjedisit, ne qeveria po punon për ditë për të rritur numrin e personave që vinë nga jashtë, domethënë e turistëve që vinë në Shqipëri. Por turistët duan një ambient të pastër dhe kështu që ka një lidhje direkte ndërmjet turizmit dhe ambientit. Absolutisht, edhe me zhvillimin ose me projektin e zhvillimit. I dashur Niko, ishte shumë kënaqësi që ishim bashk, sepse për shkak edhe të atij problemi që patëm në fillim e nisëm pak vonë bashkëpunimin, atë bashkëbisedimin, por unë e përsëris edhe një herë sot pata në emisionin tim një nga shkencëtarët më të njohur shqiptar sot në botë dhe më të vlerësuar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ky është Nikolaj Qafoku, që ka mbaruar studimet këtu në Tiranë, pastaj është në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe është një nga personazhet e botës akademike në Amerikë ndër më të njohurit dhe mua nuk më vjen mirë që nuk është i pranishëm ashtu siç do të doja unë dhe shumë të tjerë në jetën akademike dhe shkencore shqiptare, por shpresoj që të shërbejë edhe kjo paraqitje jonë sot këtu për të pasur një qasje tjetër nesër. I dashur Niko, të falenderoj shumë që ishte sot me mua dhe më kujtohet, në që se mban mëndë edhe ti, kur luanim ping-pong të shpi Ardian dhe Biot, kur ishin student. O, i lirë, ato që në kotë jasë zakonshme, do më të kotë. Ju mbaj mëndë qatë. Kotë jasë zakonshme. Ju mbaj mëndë qatë. Ishte kënaqësi. Të falenderoj shumë dhe për gjithë dëgjuesit dhe shikuesit e emisionit tuaj, unë jam gatshëm që të komunikoj me cilin do që mund të ketë nevojë për ndihmën time. Faleminderit Niko. Miru dëgjofshim. Hajde gjithë mirë të lidhë dhe shumë suksese në karrierën. Edhe gëzuar Krishtlindjet edhe vitin e ri. Gëzuar dhe për shumë vjet. Gjithë të mirë. Kështu pra të dashur teleshikues, ky ishte emisioni 15 ADN Art Demokraci Natyr nga Uni Liri Zehiri. Natën e mirë dhe miru takofshim të ejnë të në ardhshme.